Shikues ndëruar të televizionit Boj, ne në këto momente jemi drejtuar tek zyrtët e organizatës turistike të Tuzit për të mësuar më shumë mbi ndarjen e disa shpërblimeve të cilat janë ndarë për personat të cilat konkuruan me oborrin më të bukur, janë përgjedhur vendet e para, gjithashtu edhe disa shpërblime shtesë për çfarë do të mësojmë më shumë nga drejtoresha e kësaj organizate Leonora Dedivanaj, për të parë se si janë përgjedhur, cilat ishin ato kriterium sa qytetarët kanë konkuruar të jenë si shëmbull për mirëmbajtjen e ambientit, pra në kuadër të këtij aksioni për një qytet më të bukur dhe më të pastër, të cilin organizon organizata turistike, si një shembull pra për të mirëmbajtur vendin tonë, të jemi një shembull edhe për të tjerët, që të mirëmbajmë gjelbrimin, gjithashtu edhe të ruajmë pra ambientin dhe të jemi një pasqyrë edhe për të tjerët. Organizata turistike e Tuzit në kuadër të aksionit për një qytet më të bukur dhe më të pastër, në fund të muajit maj ka publikuar konkursin për përzgjedhjen e kopshtit të oborrit apo terasës private më të mirë të rregulluar. Të drejtë paraqitje kanë pasur të gjithë personat fizik nga treva e komunës së Tuzit. Aksioni ka zgjatur prej me 1 qershor dhe me 8 gusht 2020. Janë paraqitur 21 oborr dhe një terasë. Kjo është kënë here e parë që në Tuzë bëhet zgjedhje e tillë dhe jam, kam shumë kënaqësi që janë ndemura ka që shumë pjesëmarrës. Shpresoj se tjere herë kanë me kënë edhe ma shumë pjesëmarrës. Juria nga organizatës turistike, sekretariati për urbanizm dhe sekretari për vetë qeverisjet lokale në bazë të disa kritereve të përcaktuara pas vizitës e tyre, ka barë për zgjedhje. Kriteriumet janë kanë harmonia e kopshtit ndërtesës në mjedisit, lajmia rregullimi i bimeve në kopsht, elemente arkitekturore në kopsht, cilësia e mirëmbajtjes rregullimi i kopshtit, mosha e kopshtit dhe përshtypja e përgjithshme. Tre shpërblimet e para për rrobullin më të bukur i fituan gjyste dushe nga Shqipçaniku, vendi i parë, Goran Lukacic nga Vrane, vendi 2, Le Sadika Shki nga Leozi, vendi 3. Janë kanë edhe çmime speciale, 4 çmime speciale, shpërblime speciale kanë fituar Axhovic Fluture, shpërblimi për kontributin ndaj ambientit të bukurat e komunës së Tuzit. Lule Lugjura i ka Shqipçaniku, shpërblimi për promovimin e parimit të zhvillimit të qëndrueshëm. Maria Gjone nga Vitoja, shpërblimi për shfrytëzim efikas të resurseve naturore dhe shpërblimi për promovimin e bimëve medicinale Drita Beqe nga Dinosha. Për të gjithë pjesëmarrës e konkursit, organizatat turistike janë siguruar çmimet për pjesëmarrjet, është një shenjë falënderimit për kontributin e lanë, dhe çmimet janë kanë modeste, por pak e shumë me kalzuar vlerësimit e kohës dhe munimit. Falenderoj ata që ishin shemuj dhe shpresoj se kjo praktike do vazhdoj dhe të armen.